Në fakt, Lili kanë qenë më shumë se një lider që kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, por për shkak të ngjarjeve që po ndodhin në vendet përkatëse, ata I është dashur që të anullojnë pjesëmarrjen. Ka qenë në fakt I pari kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis, ai I cili në fakt konfirmoi dhe pjesëmarrjen e tij në samitin e sotëm, por për shkak të ngjarjeve që po ndodhin në Greqi, ai vendosi që ta anullonte dhe takimin për shkak të agjendës së tij, ndërkohë edhe kryeministri Albin Kurti e anulloi vizitën e tij këtu në Tiranë edhe pse konfirmoi më parë pjesëmarrjen, por ishte presidenti Avjosa Osmani ajo që vendosi që të merrte pjesë në këtë samit I cili është cilësuar historik, le të themi, nga Shqipëria, ndërkohë që janë edhe zyrtarë të lartë të Bashkimit Evropian, të cilët në fakt ende nuk janë bërë, janë shfaqur në këtë samit, le të themi, por gjithashtu qëndron dhe mundësia që ata mund të vinë gjatë ditës së nesërme. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ishte një nga ata zyrtarë e cila në fakt pritej që të qëndronte gjatë të dyja ditëve të samitit, por në fakt gjatë ditës së sotme nuk ka ardhur, ndërkohë që edhe Oliver Verhelyi, një zyrtar I lartë I Bashkimit Evropian, gjithashtu bëhet me dije se nëse do të jetë apo jo gjatë ditës së sotme dhe nëse do të jetë në fakt në samitin e nesërm kur do të kushtohet në fakt vetëm vendeve të Ballkanit perëndimor. Lili? Mirë Mula, unë të falenderoj për momentin dhe sigurisht që do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta.